Tenori shqiptar Ram Lahaj ngriti në këmbë të pranishmit me zërin e tij. Duartrokitjet ishin të gjata në koncertin që u mbajt në qendrën Kosmos në organizimin e ambasadës së Kosovës dhe organizatës së arteve të bukura në Washington për nder të 20 vjetorit të përfundimit të luftës në Kosovë. Sigurisht që ishte knaci sepse në mesin e shumë shqiptarve të suksesshëm të cilët veç japin, si me thonë, Kosovës një imazh shumë të mirë. Kishim edhe shumë diplomat të huj, diplomat amerikan, miq të Kosovës e shumë tjerë. Sigurisht që është knaci, neve na duhet me u prezentu sa ma mirë mundshëm para botës. Kështu që mundem me thonë që është një prej aktiviteteve të mija ma të rëndësishme të këti sezoni. Ylli i Mbrëmjes është një emër i ri në skenën ndërkombëtare të muzikës klasike. Ai ngjiti shkallët e teatrove më të njohura në botë për një kohë të shkurtër, duke u shpallur edhe fituesi çmimit të tretë të garës ndërkombëtare të operas për këngëtar të rinj Operalia. De Kosovo, Ram Lahaj. Por për të ardhur deri këtu, për tenorin 35 vjeçar nuk ishte lehtë. Ai ka patur një rrugëtim të pazakont. Fëminia me ka qenë si fëminia çdo fëmijë në Kosovë është pak e vështirë me konceptu sepse ka ndodhur shumë gjëra në periudhë shumë shkurt. Më më kujtohet që edhe shkolla mesme ka qenë një periudhe improvizume, ka qenë po ashtu edhe shkolla fillore, mandej muzika për cilën une kom pas qef me hullumtune nuk kemi pas në rajon, nuk kemi pas shkollë muzike. Veç këtyre sfidave, situata në Kosovë në fundit të viteve 90, shuajti ëndrën e Zotit Lahaj për karrierë si solist në opera. 20 vite mrapa në qëfëse këthemi sigurisht që nuk ka qenë një prej andrave të mija, sepse andra kryesore dhe vetëma atëherë ka qenë qlirimi i vendit dhe mbjetesa jo në atë periudhe në atë regjim që u boj padurushëm dikur. Qlirimi i vendit i riktheu ati shpresën, por edhe i vendosi qëllime të reja në jetë. Ka qenë bas lufta ku unë komendu që teknologjia ka me qenë shumë e kërkume në vitët 2000-2001-2002 kur unë veç kom mbaru shkollën e mesme. Në bas eksperimentimit në elektroteknik, definitivisht e kom po që e para nuk është për mu dhe e dyta komendu që jemi gjeneratet cila duhet me fillu furishem me ndru imazhin në Kosovës, me thonë imazhin i cili na ishte imponume për vitet tona për i regjimit të cilin e dim shumë mirë. Edhe kam marrë një iniciativë për të hullumtu diçka në muzikë dhe e kam pa që është një prej mënyrave më të mira, sporti, do më thonë arti, kultura, gjitha me radhë, është mënyra më mirë me i tregu botës që neve jemi pjesë Evropës, neve jemi si të gjithë pjesa tjetër Evropës dhe nuk kemi absolutisht asnjë lloj dallimi nga pjesa tjetër e Evropës. Artisti shqiptar u diplomua në Akademinë e Arteve të Tiranës në vitin 2008. Por ishte sezoni 2013-2014, periudha e shpërthimit të tij. A i ndjeu suksesin pasi po interpretonte rolet të mëdha, krahemrave të sukseshëm dhe në teatrot e njohura të operas në 4 kontinentet. Bashkëpunimi me legendën e gjallë të lirikës Placido Domingo, mundë me thonë që kjo është një prej momenteve të mija ku karriera jame ka marrë një lloj vule dhe unë si Ram kam marrë një loj
si me thonë aprovimi që nuk ka hiç më rëndësi se prej ka vjen ti, nuk ka hiç më rëndësi se si e rriti dhe ka ke kalu, ka shumë rëndësi kush je dhe çfarë po bën për momentin. E kom gjetë një mbështetje në gjithë botën, kudo që kom shku, kom gjetë një mbështetje në talentit, jo të ramë si individ. Tenori Lahaj u sugjeron të rinjeve të talentuar në Kosovë që të mos dorëzohen drejt arritjes së synimeve të tyre. Një sugjerim ka dhe për institucionet kulturore. Është e pa tolerueshme që 20 vjetë mbas luftës neve mos me pas një sal koncertës si duhet, sepse kjo shumë një shpres ma shumë të një artisti të ri ose të një fëmijë të ri cili ka qef me humor ose ka qef me eksperimentu në artët e mirë filta. Artisti shqiptar bisedoj me zërin Amerikës në një periud të rëndësishme të karierës e ti. Në fillim të muajit, ai debutoj në operan e Los Angelesit, ku do të qëndroj për disa dit. Ndonë se karriera e ti zhvillohet jashtë kufive shqiptar, artisti nga Kosova nuk haron rënjet e ti, duke interpretuar edhe këngë me motive kombëtare. Për zërin Amerikës, Burim Gozhuli, Washington.